Sekretari amerikan i shtetit, Antony Blinken, shpalosi qëllimin e vizitës së tij në lindjen e Mesme dhe Afrikën e Veriut, edhe pse Washingtoni e ka përqendruar vëmendjen tek ndërhyrja ruse në Ukrainë. This is a part of the world. Kjo është një pjesë e botës ku Shtetet e Bashkuara kanë interesa jetike dhe disa nga miqtë më të ngushtë. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të investojnë në rajon, duke forcuar marrëdhënie që janë thelbësore për stabilitetin në lindjen e Mesme dhe Afrikën e Veriut, duke bërë përparim në sfidat e qëndrueshme, duke zgjeruar mundësitë për popujt tan dhe në të njëjtën kohë duke qëndruar të fokusuar në dhënien fund të agresionit të Kremlinit. On ending the Kremlin's war of aggression. Zoti Blinken vizitoi Marokun të martën, ku u takua edhe me princin e kurorës Abu Dhabit. Një ekspert i tha zërit Amerikës se rajoni i Afrikës së Veriut do të jetë veçanërisht i rrezikuar ekonomikisht si rezultat i sulmit rus në Ukrainë. North Africa will be the location. Afrika e Veriut tashmë po ndjen një presion të lartë ekonomik dhe social nga rritjet e çmimeve të ushqimit dhe energjisë, pak më shumë se një dekadë më parë, kur ngritjet popullore në këtë rajon çuan në revolucione dhe trazira që pjesërisht ishin të lidhura me rritjen e çmimeve në atë kohë. Vizita është përpjekje për të parë nëse Shtetet e Bashkuara mund të ofrojnë mbështetje. Gjatë ndalesës në Izrael, Zoti Blinken u përpoq të siguronte aleatët se Washingtoni është i përkushtuar për të mos lejuar Iranin që të shtjerë në dorë armë bërthamore. Shtetet e Bashkuara besojnë se kthimi tek zbatimi i plotë i marrëveshjes bërthamore me Iranin është mënyra më e mirë për ta kthyer programin bërthamor brenda kutisë ku ishte, por ka dalë prej saj që Shtetet e Bashkuara u tërhoqën nga ajo marrëveshje. Administrata e presidentit Biden ka bërë përpjekje për ta ringjallur marrëveshjen bërthamore iraniane të vitit 2015, e cila vendosi kufizim ndaj programit bërthamor të Teheranit në shkëmbim të zbutjes së sanksioneve. Ish presidenti Trump i tërhoqi Shtetet e Bashkuara nga marrëveshja në vitin 2018. Ekspertët thonë se një çështje pasgjedhur është se Irani kërkon që Shtetet e Bashkuara të heqin korpusin e gardës revolucionare iraniane nga lista e organizatave të huaja terroriste. Izraeli dhe shumica e ligjvënësve republikan e kundështojnë një hap të tillë. Given that the Biden administration is selling this as a nuclear only deal. Duke patur parasysh se administrata e presidentit Biden po e cilëson këtë si një marrëveshje vetëm bërthamore dhe nuk po kufizon strukturën e terrorizmit iranian, raketat balistike dhe veprimet e tjera ushtarake, kërcënimet ndaj vendeve partnere të Shteteve të Bashkuara apo sigurinë amerikane në rajon, nuk ka kuptim që Washingtoni të ofrojë lehtësim të sanksioneve jo bërthamore. Për fat të keq, duket se ky është kursi në pritje që po ndjek administrata. Irani thotë se pajtueshmëria për ngjalljen e marrëveshjes bërthamore është e pashmangshme, por zyrtarët amerikan janë treguar të kujdesshëm, duke thënë se ende mbeten çështje të mpreta.